Pas 4 muajve të izolimit të ashpër, Holanda ka bërë një hap të madh drejt kthimit në normalitet, me që shumica e kufizimeve për vënien nën kontroll të pandemisë hiqen nga data e sotme. Qytetarët do të mund të lëvizin natën pasi ora policore zbatuar nga muaj janar do të hiqet plotësisht. Dyqanet dhe restorante do të rihapen sërish, me disa kushte të caktuara. Njerëzit në Holandë tani do të mund të pranojnë 2 vizitorë nëpër shtëpitë e tyre, për dallim nga një sa është lejuar deri më tani. Edhe Italia nga e hëna filloi lehtësimin e masave izoluese. Në më shumë se gjysmën e 20 rajoneve të klasifikuara si zona të verdha me rrezik më të ulët, restorantet dhe baret janë lejuar për të shërbyer klientëve si në drek ashtu dhe në darkë, por vetëm në ambientet jashtë. Edhe klientët janë të lumtur të rikthehen dhe të shijojnë një kafe apo drek pas muajsh pamundësie.